për duke pritur telefonat, kemi poetin, humoristin Ramadan Reka dhe i thomi mi mrama mirë se edhe përsëri Ramadan Reka në RTV Danimark. Mirë mrama, e mirë që gjeta edhe njëherë ju përshëndes nga zemra, nga thellësia e zemrës, sepse jeni të bëni punë shumë të mirë, shumë të madhe, që është zamet natë javë kthejmë shpërblimin juve që e bani me të madhin gonin, me të madhin bonushën, me gjithë stafin, kur thamë staf komplet janë aty ne, do më thonë që ju jeni të pashtershëm, asë njëherë nuk lodhni, asë njëherë nuk ndini fshamë të thonë në u lodhëm asi, po gjithmonë e bani punën me vullnet edhe me zemër, e kur ta bash me zemër e me shpirë, do më thonë edhe gjithmonë i korra të suksese që i lypin edhe dëgjost. Faleminderit, vëllai, po mundona me gjithë zemër dhe kështu që vesh të jetë dëgjuesit kënaqur me muzikë, me telefonata, me argëtim, kështu që i përshëndes të gjithë dhe ata dhe ty nderuar poet, këngëtar, humorist Ramadan Reka, që je gjithmonë pranë neve si pjesë e stafit. Shumë faleminderit, zoti ju bekoft. Por ne jemi pjesë e stafit, do më thonë komplet jemi mirë, po gjithmonë na mundohemi me bo më të mirë, në më të atane të këndshmën, që është me këndshme për dëgjos, që e dëgjos të mundot të knaqën me emisionit tona, me bisedat tona, do më thonë, kështu që po edhe dëgjos janë ata që edhe ata japin komentet mira, fjalë të mira, edhe kështu që e kalojmë një natë sa më të mirë, sa më të bukur. Shumë respekt për dëgjuesit për me, kanë bëjnë mesazhe respektit njëri me tjetrin dhe këto, për çka po na vjen Ramadan Reka tani? Me çka tani, me poezia, me humor, poezi, këngë, humor, te ki çka të lyftet e janë. E më shpresa du me të kallëzu që shë këm pas marrë një denim park, të shetitën për një daneskës. Pa dollën park të shetitën, edhe po shetitëna, këto në park e ka plot shetitën me qenë, hecin për rohë. Dhe to ec për rohë dhe një grue e kish pas një qenë për para, dhe to ec vla, unë e pekqyre, atë qenin pekqyre, dhe se kom di që jap 3 ma qenit tonë. Dhe kër u afru nga të mija qeni, kër ja kom po të ka boj qeni, kins, o grithke për toke edhe asfalt, thëjti që gjigja të ikën, ase, kër dikura e danes ka mu pik mu e tha, pse ma trej me qenin? Të shë në kur gjosë bona, thash më mgu si kodhe, to a ka të mëndzerë, thash më mgu si kodhe, thash është bona kur gjohë. Jo, tha, ma ke asit ti ke dhonë 3 ma qenit, tha, do të me t'i thirë policien, qyshbe? Jo, tha, do të me t'i thirë. Kur ardhën policia se, dikura po më thuj, tha, shka ke bon, thash, vallaj, thash, në kur gjosë kom bon, thash, mgu si kodhe, po i nalda, thash, edhe mos me kodh të mo, thash, bona si mos, kim, thash aje, thash, ku e t'jo trem, ku t'i ka dhonë me ika, se, kur dikura i polici ma boni, tha, i ke dhonë 3 uma, thash, e në lufta, ne kemi pa masakre, shka mos, e s'morrëm 3 uma, e thash, qenit i pas në honë 3 uma, ves pëse bona si mos. Mirë po, më dhe natën 100 euro, thash, ka në konë haram, që atë 100 euro, me mlion një 2-3 dhe qishe. Shka me bo? Edhe një ere, pa ta shku me djallin tem në shitore, ishte i vacër. O, hinë më shitore aty, po blena rake, po morë me a i djalli, kur i pa të shiqeras, vi i pëlqyn. Vetë ja nisi me mble shiqera, unë me thesha djaljem, hajtë se ki shiqera në shpese, për men, në shpe ka sa du shiqera. Jo, du shiqera, janë aton, janë këton, t'ja nisi piskate bërtit, me rajz gudzesha, thesha se po më shenë, a i koshe lajmërin ma morën thminjen. Jo të menu shka me bo këti gjalli, qish me nalë, qish me ase, kora i ka i ke sunal, ke du shiqera, dikura, thash, hajtë ta bajnë një budallakin, so jam su me bo budalla, që është budallakina. Edhe këtë ku mra në mitë dishitores në toki gjinja o nalën me nëtën që mra balajsta, pa lishka bo. Këtë ja kum nisën atin edhe o të qitë kelmi, edhe o du shiqera. Gjalli kër i po kitë gjindë më mbledhën atin të kujtu që jam i smut, edhe u më rëthëkun atin, gjalli veç i ka këshirë nërë, kër më ka kapa, babi, që se ki gjinja ka në këtë qëtë, dhe shiqera, du që jam të quë, du shiqera. A i gjalli, që se të po kitë gjinja, dhe shishdi, nalë gjalli, dhe kur as lep ke shiqera, edhe pështova dola pi duqonit pa i ble gjalli shiqera. Shumë poezit mirë, shumë kështu humoret mira ke nderuar. Ramadan, ti çka të lyp ishte i kjatë qastit gjithmonë, kështu që na shko me një këngë tani. Po, mujme me shku edhe me këngë, s'ka problem, ndashim me poezi, ndashim me këngë, po atëre mas i po thu e shkujna me një këngë. Një këngë, ti relaksojmë pak dëgjuesit. S'ka problem. Shkujna me këngën
Cëllën këngë me marë që ta e takshyri se kur di shumë këngë jam të lovitën, po thëmë Doli vasha në majet gurit o po ndigjon, bi atë koder shef lamurin o që valon, një zëtrimi o pëndë gjonte një trimi të ri, i plagosonaj kanken donte o per liri, e mbi këtë kodër e luftas ndalet e per liri, hej, gjoks me gjoks po matën burrat e me të rimeri, hej, shqipëtarët e marrin anën e për e fitore, hej, ka lindë nana shqipet e malit e për e këta të ruje, hej, ka lindë nana shqipet e malit e për e këta të ruje, hej, doli vasha o shkon prej trimit o tindimon, me shami o ja lidh të plagët o ta mjekon, si e zemeroj që të shen flako pere ketre, mbi këtë kodër e luftas ndalet e për e liri, hej, shqipëtarët e marrin anën e për e fitore, hej, ka lindë nana shqipet e malit e për e këta të ruje, hej, ka lindë nana shqipet e malit, hej, oh more për këta të ruje. Goja Ramadane, ka të lumë goja si gjithmonë, ndash me këngë, ndash me humor, ndash me poezi, i ke gjithmonë të qastit dhe je të thamë një bravo, të lumë. Faleminderit. Fal pak për të gjitha që je nga dishperi për çdo gjë që të lipet. Dëshirova huni qik, gjepin të mi krejtë ma ka fik, ishte vogëlen vite par, fakultet veç sa patar dhe, ishte vogël vite par, fakultet veç sa patar dhe, me apsore dhe me provoj, i thash vashte dashuroj, ajo qishi e gëzuar, po m'vjen keq jam e fejuar, ajo qishi e gëzuar, po m'vjen keq jam e fejuar, por prej saj nuk e hoqa dor, hajt prano me thashe për dashnor, pasi që e mora kredin, tash pësova dashorine, pasi që e mora kredin, tash pësova e dashorine, ajo tha me nëzune ngosht, po të pranoj veç me një kosht, nëse ban tha qka tha mon, mos jetoj shta mon katonde, nëse ban tha qka tha mon, mos jetoj shta mon katonde, gjdo porosit ma dëgjosh, gjdo porosit ma plotësosh, po ta fali tha dashurin, pasi që e more kredine,
po ta fali tha dashurin, pasi që e morre kredine, i gëzuare për fitore, dalin qetit dorë per dore, si dëshmit e dashuris par, një onos të shkrime e nare, si dëshmit e dashuris par, një onos të shkrime e nare. Nuk kaloj plotë asni muj, tash për mu tha i huj, pasi që e hargjove kredin, e ke humbe dhe dashurine, pasi që e hargjove kredin, e ke humbe edhe dashurine, duke mendu se u tal, nuk i folas një fjal, pa mahi o nuk është loj, i kumla me gishtan goje. Pa mahi o nuk është loj, i kumla me gishtan goje. I thash vjetës more ingrat, se qysh meta me gjepa thot, për një vajz një dashuri, e hargjova një kredie. Për një vajz një dashuri, e hargjova një kredie. S'më kam beter as gjatë tjetër, vetëm babës t'ja qoj një letër, t'lutem babi më ndihmo, ca te holla mi dergoje. T'lutem babi më ndihmo, ca te holla mi dergoje. Kjo me ndodhi pa mahi, kur unë vetë rashën dashuri, ja tham hapta se me t'vërtet, kush beson e provon vete. Ja tham hapta se me t'vërtet, kush beson e provon vete. Ju ajrati, ju ajrose, ka do shtom lita shpifri, kosit. Qa me bom, s'kaj krediti, ka të mi gruja. Goja për i me një kong për krediti pas ka shpenzor gjepat krediti që gazber së pëniti thot të lumt, o Ramadan e ka respekt. Shumë falinderit. Po më shkoj krediti edhe dikura dash ke me lut babën, babë që më pare. Qa me bom, edhe kem kanë Bravo, për këta kong. Për këta kong, për këta poezi, për këta tuat për me je shumë i shpeti këtë qastit, pa lafës, pa fletore, pa kur gjo. Shumë falinderit, Zoti është përbleft, Zoti ju bekoft, juve edhe krejt dëgjues të mrekullueshëm edhe krejt ata që janë në mesin e Radio Yje, sepse unë gjithmonë kom thonë, aty ku është Radio Yje, aty shkëlqen, sepse i lëshon rrezet e arta ultraviolete, kështu që rrezet e Radio Yje depërtojnë në për çdo shtëpi të shqiptarit, aty ku flitet shqip, ku këndohet shqip edhe ku vallëzohet shqip. Prandaj këto mrekullina, këtë gjona kush i bën përveç se të madhit gonit me të madhën bonushën që s'nalen asnjëherë këta tu kontribue, tu punue për dëgjosit dhe për kombin ton shqiptar. Gjithashtu edhe unë mbështetem përshëndetjeve tua Ramadaneka për gazetarët me djala Grëngoni Shabani, për DJ Bonoshën që është gjithmonë e palodhur me neve dhe për neve, dhe për të gjithë dëgjuesit që janë pranë neve, pranë Radio Yje Danimark. Respekt dhe nga unë Ramadaneka dhe nga stafi Radio Yje Danimark. Shumë falenderit e natën e mirë. Zotit në rof me familje dhe qa ke për zemrë i nderuar. Amin, inshallah, bashkë me juve, me këtë kombin tem, e natën e mirë, e Zoti ju bekov, Zoti ju dhashta në të mirat, juve në familjen e juve, Gonit në familjen e vete, Bonushës në familjen e vete, Sofijës në familjen e vete, lindës e krejtve me inshallah
kombit tem, kur tham kombit dihet krejt, çdo Do kush të harrem dhe Gazmen Sopniqin se ki rrit deri në fund me neve. Gazmen Sopniqin ata se harrojnë asnjëherë se ata e kemi edhe në radio, po e kam në zemrën, në shpirt, gjithmonë e mbaj si njëri të veçantë, një njëri i mirë, një njëri i sjellshëm, kështu në që inshallah Zoti i jep porë durim, qëndrim edhe inshallah pas 40 vite, si kur thot ai, u bashku me motrën e vet, o inshallah vetëm lumturia buzëqeshja Inshallah, të ndron familjet e ko. tyre. Inshallah. Natën e mirë. Goja, natën e mirë, Ramadanek, natën e mirë. Pra të dashën dëgjues, ishim me humoristin, këngëtarin, poetin Ramadan Reken, që gjithmonë i ka do këngë, do poezi, do të gjitha i ka të çasti, kështu si respekt për Ramadan Reken. Dhe të dashën dëgjues, po shkojmë edhe me këtë pikë muzikore